Edhe? Po. Pa boni rrëmujë nga Italia. Boni si qeve? 10 ditë non stop vërdall daja. Dieci giorni. Daja ishte Daja. Qere. sa në Paris, sa në Milano, si ke thënë. E, E. po i ma. Shiko, ti do shtysh çik kështu. Se me vërtet ti po rri pak me siklet se nga që jemi çik ngushtë, se shi, shi shnosh taj. Edhe më del këte mu për shallit se ke kamera del keq pastaj. Jam mirë këtu. Je perfekt, ja ulimi çik te. Ju dy më keni fut Shtymi pesë. çik. Jo, më nuk është puna ashtu, po ka qenë Ulim çik te. me kështu komod. Kam qef me ne kështu. Mi mirë, unë e di se si ka si ka qef me ne dhe. Më keni fut tu mes ju dy mu. Rregullojmë çik te kështu. Ah, jam rregull këtu. Po po, ja ulëm më kët. Jepi gati. Ta shije, se duhet jesh mballore për publikun sa më sa më në rregull. Që që të shohin mirë, shive, e kena unë legët edhe në për tokë, më. Jo për gjova. Ku ka derdhën? Pa du më prish pasaj, ani nga çunat. Ku ka derdhën? Ashtu, a? Është fjalë e vjetër. E, po ti e daj. Daja për shemb. Shiko, ne i themi gjithmonë daja se ë ai e ka me gjithmonë daja, valla, po se beso kush. Po si të qoftë ne daja themi. Erion Lleshaj, si që shikoni, për qef shpirtit, mjekra, tatuazhet, gjonat, është një nga nonat, nonat për për kësaj gjonash, për gjonat bukura. E ke aty numrin e telefonit. Ik bëjni xhiro ani nga salloni. E ja për gjë. Nuk do të dalim zhgënjim. Ka edhe kështu i, i dhomë të fshehtë aty, a, a gjona të bukura, gjona të mira. E, qa bëhet tani më? Mirë. E të morë me muzikë, ka morë vesh. Po. Ka morë vesh që të bëj album. Album tjetër. E kam fillu, po. Ke fillu? Po. Si duket? Mirë. Kur kem plan me Sa të nxjerr? dush. Po.